Në një kohë që dhjetra programe studimi rrezikojnë të mbyllen për këtë vit akademik, pasi kanë pak student, Fakulteti i Gjuhëve të Huaja për Gjuhën Ruse ka gjetur një zgjidhje. Për këtë situatë, duke mos rrezikuar këtë program studimi, i cili ka një histori 70 vjeçare. Këtë vit në rusisht janë regjistruar vetëm 5 student, ndërkohë në 2 vitet e fundit numri të regjistruarve arrinte mbi 60. Bista e 10 investim i shtetit shqiptar në këtë lloj drejtimi dhe Fakulteti i Gjuhëve të Huaja do ndjeki një format të tillë apo një strategji të tillë që ky investim të jetë sa më i qëndrueshëm. Domethënë, nuk do rendi me vrap dhe të mbyllim ose të lëmë pa punë njerëzit. Grupet mund të jenë jo më pak se 5 veta. Në këtë rast mund të përfshihet edhe rasti i gjuhës ruse për këtë vit apo edhe për ndonjë vit tjetër që mund të jetë një situatë të tillë. Sipas dekanit të këtij fakulteti, arsyet pse rusishtja ka pak kërkesa lidhet jo vetëm me kriteret e reja të pranimeve, por edhe me klimën politike me qeverinë ruse. Problemi është kompleks, kontribon pak mesatarja shtat, kontribon pak fakti i vetë një lloj klime anti-ruse, po themi kështu në përgjithësi që është në mbar vendin ose edhe çik në mbar Evropën, ku njerëzit nuk janë të inkurajuar për të zgjedhur midis gjuhëve gjuhën ruse. Njëkohësisht duhet themi këtë që vetë ekonomia e tregut bën atë seleksionimin, shifet a ofron punë, ofron vende pune, është një situatë e cila domethënë nuk të ofron vende pune. Sipas dekanit të Fakultetit të Gjuhëve të Huaja, veç gjuhës angleze që është gjuha më e kërkuar, vitet e fundit ka një kërkesë shumë të madhe për gjuhën gjermane dhe për atë turke. Profesor Artur Sula, kërkesën në rritje për këtë gjuhë e lidh me tregun e punës dhe përqendrimin e bizneseve gjermane dhe turke në vendin tonë.